ndodhet në skaj të Gjilanit. Për fshati Zhegër ka mjaft emër në këtë rajon. Një nga banorët e këtij fshati, Behxhet Maloku, e kujton fëmirin me mallëngjem. Ai thot se familja e tij nuk ka pasur vështirësi financiare dhe ka jetuar shumë mirë. E vetmja gjë e cila i ka munguar në atë kohë ishte liria e vendit. Në kërë nga konë mirë, kur nuk e gjithë rrimë, së në posa seri, ka o konë shneta ma mirë. Në së në herë, normal e nga konë këtunë, në që më një fërve në filisht, një këtë kilometre e kohë, atë e kënë arë nuk, ma o konë mirë, e më havoja, ma mirë se, që shme thonë, në për qytetet, ma ja jesë, së kënë, atë e më rritë. Këna posë, këna posë gjëmë lupë, vanë, vrije, mirë që në kaluar, në po e mo, të lirë që në konë, së kënë më thonë të ashtë, gjithë në në zelva që në të Serbia, u konë, po, që i thëshin. E në të kënë po skullë për drejtë, në të kënë e skullë. Ta po skullë, Serbisë të konë, ka të vetë skullë, ma shumë në këtë në këtë drejtë, që thonë. Po edhe për kundër fëmirisë së bukur, Behxheti nisi të ndihmoj familjen me punët e fshatit, që nga mosha 12 vjeqare. Vë, të dhe që kom posë Allah, për 12 vjeq, ja kom njës me një mua shpije se kede, la gjonë të rrute, të ishë gjonë, të i këshyre, që të rrujë, këna këshyre, të ishë këna posë. Shkollë s'kemi posë, me thonë, po për nuk në dikon, dhe në njësë. Shka këna punu dhe shka këna, jo gjonë këna mojtë, këna shqitë, që shtonë. Na i gjonë dhe na i kinë na i që të ujë mojtëmi. Shkollimi i ti nuk ishte i zakonshëm, pasi që ai kishte shkuar në shkollë që të mësoj të shkruaj vetëm emrin e ti dhe disa gjëra elementare. Shkon kënë shkollë heq, heq, veç, që shtonë. Vesh, për vjeti që shtonë, të privas që shtonë ka pak. 8 vjetjarë veç. Po në këtë në shkollë nuk im konë regullisht. Jo, veç që të në të qajë u qeshin, ka një mund, qesh mi pak haqë. Ko që sa me shku e më lënë tonë, që bo, a që me... Më që me ditë e më lënë tonë me shku dhe më lëshka dhe që të kështë kërë. A i të regonë së është martuar në moshën 20 vjeqare, me shkuesi dhe me gruan soli në jetë 6 fëmi, por fatkecisht dy vajza i vdeqen. Sa vjeq i masu, jem masu në 20 vjeq. Po i kom pas, që më thonë, dy shika i kom pas sepë se më kanë vjeq, mi. Të një edhe 4 gjemë, i kom pas. A kësa i kom kërë gjallë. A i ki jashtë, a i ki ketë në Kosovë? Jo, dhe një është jashtë, është e dërna me iqin kësihore, më këta lukëse. Behxheti vazhdon të ketë vetëm një marak, a ju kërkon kosovareve që të mos shikojnë të dalin jashtë vendit, sepse si pas ti, vendlindja është e shenjt dhe shumë gjak është dhënë për lirinë e saj. Nuk është në thonë njështë dhe mos me dalin në vetu të kjërë se ke dhënë jetë të shumë gjënë ka shku, me ne në kjërë me rrugullu vendin e vetë. Që ajo ka mëllë e mështë në mëllën menë, që më thonë marakë. Më të me zolla, që të lihet veni, thot, e gjinë e shumë veç, hup, hajt, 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 dhe fëmina këto veç të pleshe në vetë, Kosovë. Hajt, anë dhe që të bojnë menë, pëse jetë fëmina të rrisë e shë, Kosovë o shpradë. A i ndihet ishtë qëtësuar për ikjen masive të këtë rinjët dhe këtë gjë e konsideroj si dukuri shumë të dëmshme. Qëtësimi i ti ishte se të rinjë do të marrin rrugën për kurbet dhe do të alën Kosovën për gjithmonë. Si pas ti e gjithërinia është duke synuar rrugën e gjatë të mërgimet dhe kanë betur vetëm pleqt. Valla, keq bol, ku shënë, kështë e u liru me jetu që dozë Kosova me popëllë, me kështë, po hufën, Kosova ku do heqë, të në pevë hesin që dozë të heqasë. Valoj, unë në mojë moqë mund, po unë po përtuzën se për që të të rritë. Për të dhe në Kosovën, gjithë kjo mundi që u vojnë, gjithë një që ka shkuhe. Po unë jam të figu që
Sunt de fixe la Monte Papa, la statul de Olimpezi, ca cam etnii par lume, pe șline, hai, pe slăbete, pe fiest. A i tha se në të kaluarën ka pasur më shumë gjarje gazmore, duke sielur kënaqësi të madhe, kurse tani nuk ka fare. Si pas Begjetit, njerëzit nuk kanë më dashuri mes vete si dikur, e shpresën e fundit e ka tek të rinjët. Më lojt ashtë një bolë këna po, se dohës në bënë shme të lirë, nuk në kanë nuk këtu për dohës në këna bënë e kajtë të në shali. Më shumë ka po, se ta shte hiq. Më lojt ashtë të rronë në në njën që i e këshyve bërën e në më nëshë për dohës. Një këmë të gjithë që dohës mirë, a më në gjemë të i kom jashtë, që i e kësi një ndorë në gëseve, në gëseve, sa dhe me dhe mos, kësi pak se të bimë masë. Po që ta që më manë minë, bërë në është manë minë, dishka po, veç e ke më shtetin e tuën, këmë qëtë po s'ka dhej. Këtë se në dhe kërë gjënë s'ka më mirë. Jo, që shë në këja të kohën, pa më pas, që e që ashtë e vinë, kanë shku vjetë, më më veç i shodha këta të rritë. Pa lëse shka po bojnë, apo mujnë me liru dishka ma mirë, apo